disa ta herë që Partia Demokratike nga porti Durrësit dhe për portin e Durrësit ka denoncuar skandalet të kësaj qeverie lidhur me këtë aset publik. Porti Durrësit është një aset ekonomik që po të shfrytëzohej si duhet, mund të shërbente për të përmirësuar jetën e shumë familjeve të Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë. Por sikurse ne kemi ekspozuar me fakte, ky port nuk po shfrytëzohet për të përmirësuar jetën e qytetarëve, por po shfrytëzohet vetëm për të pasuruar xhepat e qeveritarëve. Kush është skandali më i fundit që ka denoncuar Partia Demokratike? Rënja me koncension e kësaj hapësire këtu, që quhet terminali i kontenierëve. Cila është historia e këtij koncensioni? Në tetor të vitit që kaloi, autoriteti portoral shpalli procedurat e tenderit. Në tender morën pjesë dy kompani. Njëra kompani gjermane, kompani shumë e njohur në këtë sektor. Kompani që menaxhon portin e Hamburgut, një nga portet më të njohura në Europë. Dhe kompania tjetër, një kompani e pa njohur. Kompani malteze, kompani offshore. I vetmi fakt që dihet për këtë kompani është që një nga drejtorët e saj është hetuar për pastrim parash nga policia malteze, vendantar i Bashkimit Evropian. Ministria e Infrastrukturës ndërhyn shkurton bën tender me procedura të shkurtuara me qëllimin që fituesin e tenderit mos ta vendosi transparenca dhe konkurenca, por fituesi i tenderit të parazgjillet ai që ka paravendosur Rama Beu. Tani që unë flas për gjithë qytetarët e Shqipërisë nga veriu në jug, i majt apo i djathtë, me parti apo pa parti, nuk është fare nevojshme të thuhet cila kompani e ka fituar tendrin. Të gjithë e dinë cin ka përzgjedhur Rama Bej. Po për zotin Rama kemi tre pyetje. Kush e zotron, ka detyrimin të thotë shqiptarëve, kush e zotron këtë kompani? Ai ka detyrimin të thotë shqiptarëve çfarë fshihet pas kësaj kompanie? Pse nuk respekton detyrimin ligjor që të tregoj kush janë përfituesit fundor të këtij koncesioni? Dhe e treta, Tirana duhet të gjejë shqiptarëve, është që si është e mundur që ky aset i sigurisë kombëtare t'i jepet një kompanie që nuk e dihet pronarin. Është natyrshme që as kërkush nuk pret përgjigje nga zoti Rama edhe për këto 2 muaj, sa ai nuk ka dhënë përgjigje për 8 vjet. Por ne presim përgjigje nga SPAK dhe çdo qytetar shqiptar tashmë e ka të qartë që dita e ndëshkimit për këtë grup të papërgjegjshëm, të korruptuar dhe arrogant po afron. Për çdo qytetar është e qartë që dita që këta do shporen nga zyrat e shtetit po afron. Për çdo qytetar është e qartë që jo vetëm po afron dita që këta do shporen nga zyrat e shtetit, po afron dhe dita që këta do përballen në zyrat e drejtësisë.